Shkojmë tani në Vlorë me Mikel Marsin për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh atje. Të përshëndes Mikel, si është fluksi në portin e Vlorës? Monika, të përshëndes. Në fakt ne kemi raportuar gjatë gjithë sezonit turistik se ka pasur një fluks të shtuar të hyrjes së pasagjerëve, madje turistëve, të cilët kanë preferuar që të kalojnë nëpërmjet kalatave të portit të Vlorës. Ne kemi raportuar që në muajin kori ka pasur një fluks të shtuar të pasagjerëve, të cilët kanë mbritur nga Brindisi deri portit të Vlorës dhe sipas statistikave ka pasur një rritje deri në 700 pasagjerë më shumë se sa viti 2023. Në fakt ditën e sotme ne kemi marrë dhe statistikat nga kapteneria e portit të Vlorës, duke bërë një krahasim me vitin e kaluar, ku siç dihet viti 2023 ka qenë edhe një vit i suksesshëm për turizmin në Shqipëri, kryesisht ka pasur një fluks të shtuar, mund të themi se ka pasur 42.000 hyrje për të gjithë muajin gusht, ndërkohë që edhe këtë vit pra mund të themi se të janë të njëjtat shifra me vitin e kaluar. Ajo që bie në sy, Monika, është hyrja e të rinjve italian të cilët vijojnë të jenë në qytetin e Vlorës dhe edhe ditën e sotme kanë qenë shumë italianët, të cilët kryesisht të rinj, të cilët kanë preferuar që me anije turistike të nisen drejt Sazanit dhe Karabrunit. Madje mund të themi se janë 10 anije të cilët vijojnë të nisen çdo ditë nga porti i Vlorës dhe ishullit Sazanit dhe gadishullit Karabrunit për të eksploruar këto zona, pra këto zona që tashmë janë një atraksion turistik për gjithë turistët jo vendas, por edhe tuaj. Në fakt ne ndodhemi pikërisht në portin e Vlorës ku pasme janë edhe gomone të cilat janë nisur dhe vijojnë të nisen çdo orë drejt këtyre destinacioneve me turist të huaj, kryesisht shtash italian, por nuk ka munguar ditën e sotmi anglez, francez, por edhe polak, të cilët çdo ditë vijojnë të vinë në qytetin e Vlorës për të shijuar turizmin dhe kryesisht ujin e kristal të qytetit të Vlorës. Monika, sipas operatorëve turistik, ne jemi në datën 4, sot pra në 4 shtator, dhe sipas tyre të gjithë operatorët turistik ndjen të kënaqur pasi rezervimet janë të shumta, mund të themi me kapacitete maksimale të gjitha hotelet e qytetit të Vlorës, por mos ta harojmë që nuk janë vetëm hotelet, por janë edhe banesat ose apartamentet të cilat janë lëshuar me qira nga qytetarët e Vlorës. Pra mund të themi që edhe muaj shtator ka një kapacitet të plot me turistë të cilët preferojnë të vinë në qytetin e Vlorës. Pamja është bukur klima, po ashtu edhe operatorët turistik që ofrojnë shërbimet e tyre. Faleminderit Mikel Marsi, urojmë që turistët e huaj ta shijojnë Vlorën gjithashtu.